Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse ngrijeni në mes të natës papritur dhe trembeni, ja çfarë nuk shkon me ju, mësojeni sa jeni në kohë. Nëse pushimi dhe gjumi mirë gjatë natës është diçka që ju dëshironi, atëherë kjo video është e dhura për ju. Shumë njerëz vuajnë nga humbja e gjumit, dhe sigurisht që mund të ndikojnë në fusha të ndryshme të jetës suaj. Megjithatë, njerëzit nuk përjetojnë gjithmonë një gjumë të ndërprerë, për shkak të arsyeve të njëjta. Në këtë video kemi mbledhur disa nga fajtorët më të zakonshëm të humbjes së gjumit dhe shkatrimit të tij. Një nga faktorët kryesor është pozicioni i gabuar i gjumit. Mënyra se si flini, me siguri mund të ndikojë jo pak në gjumin tuaj. Pozicionet e caktuara janë më të rehatshme dhe mund të përmirësojnë funksionet e përgjithshme të trupit, sidomos gjatë gjumit. Trajtime natyrore. Sipas specialistëve, gjumi në anën tuaj të majtë ka disa përfitime. Disa nga avantazhet përfshijnë lehtësinë për zemrën tuaj në mënyrë që të pompojë gjakun, tretje më të lehtë dhe mbështet funksionin e shpretkës. Simptoma e këmbëve të lodhura mund të jetë një arsye përse vuani nga mungesa e gjumit. Karakterizohet si shtrëngimi pavullnetshëm i krahëve dhe i këmbëve. Mjekët shpjegojnë se kjo sindrom shkaktohet nga një përçarje në sistemin nervor. Lëvizjet e pakontrollueshme me siguri mund të jenë një pengesë e gjumit. Një sugjerim është përdorimi i hekurit për ata që kanë mungesë të tij. Ju gjithashtu mund të konsumoni më shumicë kalcium dhe magnez, në mënyrë që të bëni edhe një stërvitje të rregullt që të përmirësoni gjendjen e gjumit tuaj. Apnia e gjumit është e zakonshme, por mund të ketë edhe çrregullime të gjumit. Sipas udhëzimit ndihmës, apnet e gjumit janë ndërprerje të modelit tuaj të frymëmarrjes. Njerëzit që vuajnë nga ky çrregullim mund të kenë pushime të gjata të frymëmarrjes së tyre. Shenjat e apnes së gjumit përfshijnë gërritje me zë të lartë, mbytje ose gulçim për ajër, lodhje gjatë ditës. Apnet e gjumit mund të trajtohen me disa ndryshime të jetës. Udhëzuesi i ndihmës tregon se mbi pesha mund të jetë një faktor rreziku për zhvillimin e këtij problemi. Nëse është kështu, shmangni alkoolin. Gjithashtu është e rëndësishme të përpiqni të humni peshë dhe të mbani një mënyrë jetese të shëndetshme dhe aktive, në mënyrë që të përmirësoni cilësinë e gjumit tuaj dhe të bëni një gjumë më të rehatshëm. Është e rëndësishme të mbajeni këto rregullave në mënyrë që të mos keni probleme me gjumin. Bëni çdo gjë që mund të bëni dhe mbyllni sytë dhe flini gjumë. Gjumi nuk ju merr. Për këtë shkak, do ju flasim për disa arsye pse ju mund të keni probleme me gjumin. Te disa njerëz mungesa e gjumit është vetëm situatë përkohshme, e shkaktuar nga obligime të shumta, puna dhe brengat. Pothuajse te çdo person në ndonjë periudhë të jetës së tij ndodh që të ketë probleme me gjumin. Vetëm të menduarit për atë që mund të flesh, mund të çojë në një brengosje, e cila mund të jetë një gjendje zakonshme dhe krijon brenga të përreshme. Në atë rast, paraqitet metodat e njohura si higjiena e gjumit. Por madje edhe kjo ekziston, sepse disa njerëz nuk mund të flenë më njëherë sapo të mbyllin sytë. Higjiena e mirë e gjumit është një mënyrë jetese. Ajo përfshin bërjen e ushtrime fizike rregullisht dhe në kohën e duhur gjatë ditës. Ushtrimet në mëngjes ose pas dite ndihmojnë që të na vënë në gjumë, kur është koha për të vajtur për të fjetur. Por në rast se ushtrimet bëhen kur afrohet ora për të fjetur, gjumi mund të largohet. Gjithashtu filmat emocional ose leximet që thithin krejt mendimet tona mund të na largojnë gjumin. Para se të shkoni për të fjetur, do të ishte më mirë që të lexoni diçka çlodhëse, të dëgjoni muzikë të qetë ose të bëni një banjo të ngrohtë. Specialistët thonë se mund të mësoni trurin që ta lidhë shtrirje në krevat me gjumin, duke ushtrirë vetëm kur keni nevojë për të fjetur. Njerëzit që hanë, studiojnë, punojnë, shohin televizor ose luajnë videolojra në krevat, mund ta kenë më të vështirë që t'i zerë gjumi. Përgatitja e trupit për një gjumë çlodhës përfshin edhe një jetë të kujdesshme me gjërat që hani dhe pini. Ndonjëherë pijet alkolike bëjnë që njeriu të ndjehet i përgjumur. Në të vërtetë, ato mund të keqësojnë cilësinë e gjumit tuaj. Kafja, çaj, kakao, çokoladë
dhe pijet si kolat duhen shmangur gjatë mbrëmjes, sepse nxjerrin gjumin. Nga ana tjetër pak mango, patatet e ëmbla, bananet, hurmat, orizi, arrat, lajthi dhe bajamet nxisin prodhimin e serotoninës dhe kështu mund të ndjedhin gjumin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjithashtu është edhe një paralajmërim i vogël në mënyrë që të mos keni probleme me gjumin. Të hash rëndë mund t'jetë po aq e dëmshme për gjumin sa edhe të shkosh në krevat me stomakun bosh. Prandaj, asnjëherë mos flini pa ngrënë dhe mos konsumoni shumë ushqime përpara se të flini. Po kaq e rëndësishëm sa që janë gjërat që bëjmë zakonisht para gjumit, është edhe ambienti ku ne flenë. Temperatura e kënaqshme, një dhomë e errët dhe pazhurmë, si dhe dy shekullë jastëku i rrahshëm, sikur të ftojnë të bësh një gjumë më të mirë. Në fakt, kur ndihesh kaq rehat, mund ta kemi më të vështirë të ngrihemi nga shtrati në mëngjes. Por mbani mend, më shumë se ç'është e nevojshme, mund të sjellë probleme me shëndetin tuaj. Prandaj, do ta keni të vështirë që të çojeni në mëngjes. Është e rëndësishme që të mos qëndroni në shtrat më shumë se ç'duhet, në mënyrë që të përmirësoni gjendjen tuaj. Sigurisht që nuk do të dëmtoni me dashje ndonjë organ tuaj jetësor. Gjumi është po kaq jetësor. Është një pjesë e jetës që nuk duhet lënë pas dore ose të nënvlerësohet. Fund të fundit, 1/3 e jetës kalohet në gjumë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të bëni gjumin e mirë dhe pa probleme gjatë natës, në mënyrë që edhe jetesa juaj e përgjithshme të jetë sa më e shëndetshme. Kushtojini rëndësi ambientit ku flini, ushqimeve që konsumoni para gjumit dhe kështu do të bëni një gjumë më të rehatshëm, më të shëndetshëm dhe plot benefite për organizmin. Gjumi është gur themeli mirëqenjesor. Nëse flem të paktën 7 orë, atëherë hedhim hapa të rëndësishëm në drejtimet optimale të shëndetit. Mungesa e gjumit ka një ndikim të fort negativ, jo vetëm për humorin, temperaturën, por edhe aftësinë për të përqendruar në punën tona të përditshme, gjithashtu ndikon edhe në memorien tonë. Ndikimi i parë vërehet në ushqimet që konsumojmë dhe sasinë e tyre. Duke që nëse hormonet e trupit rregullohen gjatë gjumit, në mungesë të tij, hormonet e ushqimit çorrentojnë në shëndetin, si rjedhoj, ndjesia e urisë shton për te imagjinatës problemet me gjumin. Nuk është rastësi që kur jeni në gjumë të hani më shumë. Gjumi është i rëndësishëm, sepse i jep trupit tuaj rimëkëmbjen e duhur që të përballojë ditën. Gjatë fazës së gjumit të thellë, trupi karakterizon informacione më të rëndësishme dhe i rendit ato në kujtesën afatgjatë. Por kjo fazë e gjumit zgjat vetëm pak, atëherë funksioni juaj mendor është më i dobët. Për më tepër ju ndjeni të acaruar dhe nervoz. Nëse flini më pak se 7 orë në ditë, do të përballeni me shtim në peshë, diabet, tension të lartë të gjakut dhe depresion. Për më tepër, do të përjetoni dhimbje trupi, sistem të dobët imunitar dhe performancët të dobët në punë. Gjumi mirë duhet jetë pjesë prioriteteve tuaja të mirëqenies. Synoni të flini 7 orë dhe jeni energjik për të përballuar sfidat e ditës. Nëse zgjoheni pas një gjumi të mirë, do të ndjeni më të gjallëruar dhe më të mençur. Rrjedhimisht do të merrni vendime të zgjatura në lidhje me ushqimin e shëndetshëm ose aktivitetin fizik. Gjumi ju bën të motivuar dhe më të vullnetshëm për të rezistuar tundimeve të panevojshme. Ndërmarrja e një angazhimi të tillë është hapi i parë për të pasur një cilësi të mirë të gjumit. Vendosni një orar, një rutinën tuaj dhe respektoni atë sa më shumë dihet e mundur. Fikeni telefonin për t'i shmangur tundimeve, për t'u përgjigjur në të njëjtën kohë në rrjetet sociale. Ndosni një alarm që t'u kujtojë se është koha për të fjetur. Kur trupi dhe mendja është e lodhur, ju i keq interpretoni dëshirat tuaja. Erën tjetër që kuptoni se ani pa pas shmendjen, përpiquni të zbuloni nëse po ani se jeni të urritur ose se nuk jeni ngopur me gjumë. Lodhja dhe uria ngatrohen shpesh me njëra tjetrën. Jepini kohë vetes. Qetësohuni, merrni frymë thellë, shtendosuni dhe përpiquni të qëndroni te momenti dhe të jo te ngjarjet e ditës. Nëse truri juaj gëlon nga mendimet, shkruajeni ato në një copë letër përpara se të flini. Gjumi ka nevojë për kushtim.
Një zakon i tillë do ju ndihmoj edhe me shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.